Si quhesh yll I vogël? Hoara. Ta gëzosh emrin e bukur. Sa vjeqe je? 7. Shiko, do të pyesja se a do bësh goca ime, por nuk dua të të pyes sepse të gjitha po më thoni jo. Do bësh goca ime. Edo Ara, se pas kam e qef shumë. Çfarë do bësh ti sonte? Do kërcej. Kërce. Mount Everest ain't got shit on me. Mount Everest ain't got shit on me. 'Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world. Yeah. Sa bukur. Mount Everest ain't got shit on me. Ishe yll fare. Përveç se ishe shumë e mirë në lëvizje, më pëlqeu si po e përjetoje të gjithë këtë magji. Gjithat intensitet me fytyr, me buz, me sy, me flok, me gjitha. Nga unë e ke një po. Ara, unë nuk jam balerin dhe nuk e kuptoj dot lëvizjet e tua, nëse ti I bëre mirë apo nuk I bëre mirë, por unë në vendin tënd nuk do kisha mundur t'i bëja dot ato vertikale, ato rotullime, ato sparkata. Dhe mu dukon që ti bërje gjëra të vështira dhe shumë të bukura. Prandaj, duke mos qenë disiplina ime dhe duke qenë se ti je vogël, u impenjove shumë dhe kalove edhe emocionet e skenës e të tjerë, unë them po. Faleminderit. Jo, Elsa është shumë diplomate, ë? Më thënë, e karakterizon vokali jashtëzakonshëm, fakti që një ndër artiste më të mira dhe të mëdha kontemporane shqiptare, por sigurisht që e bën në të gjithë Michelle e bën edhe një diplomaci e madhe e saj e brendshme. Sigurisht që unë ja kuptoj. Diplomacia në këtë rast ka të bëjë me moshën. Pikërisht. Edhe unë jam një mama goce. Unë ta kuptova. Edhe unë jam një papa e një vajze 13 vjeçare, kështu që ne papalarë dhe mamalarët. Ka dhe gjyshër. Ka dhe gjyshër këtu. Na falë zotri. Kështu që o Ara, ne nuk jemi edhe teknikisht për të gjykuar në të gjithë lëvizjet që ti bëre. Për mua ka një rëndësi shumë të madhe interpretimi dhe brëndësia e madhe asaj që ti po bëje. Për mua kaq mjafton për të çuar ty më një herë në një hap tjetër për të thënë po. Faleminderit. Erdhe si një xizëllonje bukur në një natë të bukur behari, themur, vere, I thoni ju që një fëmi, sa bukur në argëtove, nuk ma mirë të mëndja që t'ishe kaq e shërdrvjellët dhe kaq e shkatët, t'ishe tamam si puna I një plasteline që bëheshe si të doje, shumë e bukur dhe shumë një yllje. Bravo. Faleminderit. Po. Faleminderit. Bravo, mi shoqe, bravo. Sa bukur ti. Do kemi mua për që foj mami se... Bravo. Mami u knaj shumë që ti nuk harrove as një lëvizje. Po edhe po... Ja. Edhe po ti harroje me ato si të bukura që ke ti, vetëm të rrije para kamerës, vetëm të rrije aty, edhe e fitoja ato kate. Po bravo, bravo, bravo! Sukses.